Me gjithë premtimin e partive macedonase se kërkesa e PDSH-s që lidhe me avancimin e të drejtave të shqiptarve do të përfshihe në konkluzionit e Komisionit për Çështje Evropiane, një gjë e tillë nuk ndodhi as sot. Ndërka që arsyetimi deputeteve të vëmëros këtë her ishte mungesa e koordinatorëve të partive politike në seancë. Duhet të lëmë edhe pak hapsir pasi pjesë e koordinatorëve të partive politike nuk janë këtu dhe do të ishte korrekte që edhe ata në një mbledhje të përbashkët edhe një herë të diskutojnë konkluzionit dhe me një vendim final të dalin për para komisionit. Prandaj kërkoj të mos votohen konkluzionet, u shpreh Zoran Iliovski, VMRO DPMNE. Megjithse opozita shqiptare pranoi shqyrtimin e kësaj pike nga koordinatorët e partive politike, gjithashtu theksoi se nuk do të heqë dorë nga propozimi i tyre për pikën që lidhet me avancimin e të drejtave të shqiptarëve, sa i përket gjuhës, flamurit, buxhetit e të tjera. BDI si klas politike e kapur nga krimi dhe kriminaliteti nuk i mbron interesat jetike të shqiptarve. Ajo e ka bërë inexistente marveshje në ovrit dhe për këtë arsye, grupi parlamentari Partiz Demokratike Shqiptare propozon që në kuadr të konkluzave të inkorporohet edhe një pik. Deputetja e BDI-s Ermira Mehmeti si pik më neuralgjike në raportin e progresit gjithashtu cilsoi marrëdhëniet e brishta ndëretnike. Duhet të rikthehemi në atë që edhe tek strategjia e zgjerimit kategorizohet si fundamentals first apo gjërat bazike në fillim dhe unë besoj se për Maqedoninë postulati fundamentals first është rregullimi i marrëdhënieve ndëretnike dhe garantimi i funksionimit të tyre në frymën më të mirë. Dhe po ta shikoni raportin e progresit, a i përmban disa vërejtje të cilat në mënyrë të drejt për drejt ndërlidhen me këtë vlerësim timin. Ambasadori BE Saivo Orav në këtë kuadër i theksoi nevojen për hetimin e plotë ngjarjeve të Kumanovës. Përsa i përket marrëdhënieve ndëretnike, pam situatë të komplikuar dhe të brisht në Kumanov në maj. Prandaj është i nevojshëm ndërtimi i besimit mes komuniteteve si dhe përfundimi i rishikimit të marrëveshjes së Ohrit, deklaroi Orav ambasadori BE-s në Shkup. Zëvendës kryeministri për çështje evropiane Fatmir Besimi gjithashtu nënvizoi rëndësinë e hetimit të pavarur të materialeve të përgjuara nga prokuroria speciale. LSDM-ja ndërkaq bëri thirrje për zbatimin urgjent të reformave prioritare, pasi siç tha raporti Komisionit Evropian, nuk është negativ për i turpshëm.